Ndërsa nga bulqizat do të mbetemi sërish në një farë mënyre në bulqiz, sepse një 38 vjeçar shqiptar, baba një fëmije të vogël, është vrarë, është ekzekutuar në Itali, edhe do të shohim informacionin që vjen nga mediat italiane. Në fakt, një shqiptar është vrarë në Itali dhe diçka e tillë ka ndodhur nga pronari një vile, të cilën ai shkoi ta grabiste. Pra 38 vjeçari shqiptar ka shkuar të grabiste një vilë, ne po shohim në ekran edhe pamjet e marra nga mediat italiane. Mundohemi të kuptojmë edhe diçka nga këto pamje, por shohim edhe informacionin. Viktima është identifikuar si Arbër Xheleshi, 38 vjeçar, ndërsa ngjarja është regjistruar në Santopadre, në provincën e Frosinones, do të thotë pra në provincën e Frosinone, në afërsi të kryeqytetit të Romës, dhe ngjarja është regjistruar eksaktësisht 3 ditë më parë. Xheleshi është babai një fëmije të vogël dhe mbeti plagosur rënd, më pas nuk mundi të mbijetonte plagët marrë dhe ka ndruar jetë gjatë ditës djeshme në spital. Por do të kemi mundësi që të shohim fakt edhe informacionin që jep media italiane në lidhje me këtë ngjarje të rëndë, për ku ka humbur jetën një 38 vjeçar shqiptar. Mediat bëjnë me dije se është identifikuar grabitësi apo hajduti që u vra në Santopadre, në provincën e Frosinones, i goditur, pra i qelluar me pushk, i cili pra është qelluar nga një person, pronari një vile, në një moment pra ku ka tentuar që të grabisë këtë vilën. Bëhet fjalë për Arbër Xheleshin, thonë edhe mediat italiane, të cilave ne i kemi referuar, 38 vjeçar dhe jetonte në zonën e kampanjës. Karabinierët bëhet me dije, të cilët pra më në fund kanë arritur që të identifikojnë edhe personin që është vrarë. Këto janë edhe pamjet që paraqisin mediat italiane, pra një 38 vjeçar shqiptar me origjinë nga bulqiza që theksuam edhe në kryet herës, është vrarë nga pronari një vile, të cilën 38 vjeçari shkoi ta grabiste. Viktima është identifikuar jo kollaj, por pak ditë pasi ka ndodhur ngjarja, si Arbër Xheleshi, 38 vjeç, edhe ngjarja është regjistruar pra në zonën e Santopadre, në provincën e Frosinones, besoj do të thotë në afërsi të kryeqytetit pra të Romës. Ngjarja ka regjistruar 3 ditë më parë. Xheleshi është babai i një fëmije të vogël dhe fillimisht ka mbetur i plagosur në gjendje të rëndë dhe më pas nuk mundi do të mbijetonte plagëve të marra dhe ka ndruar jetë gjatë ditës djeshme në spital. Ajo që bëjnë me dije edhe mediat italiane, është informacion shkurtër të paktën deri më tani, dhe informacioni që vjen momentalisht ka të bëjë me faktin se policia pra e ka identifikuar personin që mbeti viktim në këtë ngjarje, është qelluar me pushk, pra kjo është ajo që thonë mediat italiane, qelluar me pushk një herë. Mediat italiane, La Repubblika bën me dije se 38 vjeçari shqiptar është qelluar nga i zoti banesës apo pronari vilës me pushk, me një goditje të vetme. Dhe ne kemi pasqyruar që fillimisht ka mbetur i plagosur në gjendje të rëndë, por fatkeqësisht nuk ka mundur të mbijetoj plagëve të marra. Këtu është edhe një debat i madh, nuk është ngjarja e parë në fakt në Itali ku përfshihen shqiptar, madje kemi pasur edhe të rinj të tjerë, kryesisht një rast që ka bërë bujë të madhe ku njëri shqiptar që ka shkuar për të grabitur një vilë është vrarë nga pronari. Ka qenë një ngjarje specifike që ka bërë një bujë të madhe, ka shkaktuar shumë reagime ose është trajtuar gjerësisht, jo vetëm në mediat italiane, por edhe në median tonë. Pra atëherë ishte një i ri, po nga Shqipëria që shkoi për të grabitur